Gjykata e apelit të posaçëm rrëzoi kërkesën e Fredi Belerit, që synonte një masë të lehtë sigurie se ajo arrestit me burg. Kryebashkiaku i Himarës, i zgjedhur në zgjedhjet e 14 majit, e kundërshton akuzën e korrupsionit pasiv në zgjedhje dhe pretendon se ishte një kurth ndaj tij. Po ashtu përmes avokatit ai ngriti edhe pretendime për gjendën shëndetësore që ja vështirëson qëndrimin në qelitë para burgimit. Spak ndërkohë thotë se ka dyshime të arsyeshme bazuar në prova që Beleri është përfshirë në korrupsion zgjedhor. Në fund të seancës, gjykata vendosi të lërë të pandryshuar masën e arrestit me burg për kryebashkiakun e Himarës. Ai u vënë nën hetim, më pas u arrestua për korrupsion në zgjedhje. Një infiltruar nga policia realizoi filmime dhe përgjime, mes të tjerash edhe momentin kur një prej bashkëpunëtorëve të Belerit i dha shumën prej 40.000 lekësh për 8 vota, nga 5.000 lekë për secilin votues. Pavarësisht arrestimit, Beleri rezultoi fitues, por ai nuk është betuar në këtë mënyrë se ka marrë detyrën. Prangosja e Belerit ka sjellë përplasje të forta mes Tiranës dhe Athinës zyrtare, e së fundmi Parlamenti Evropian miratoi një rezolut ku kërkonte lirimin e tij. Procesi ndaj të zgjedhurit vendor është ndjekur nga afër nga ambasadorja greke në Tiranë, e cila këtë të premte u largua nga gjykata e apelit të posaçëm pa bërë asnjë koment për ngjarjen.